Si që thash, kam të ftuar Endrit Shabani, është një personazh që kohët e fundit është bërë shumë popullor, e keni parë shpeshherë për studio. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Me Endritin përpara se kamerat të ndizeshin, po flisnim pak për elitën intelektuale dhe kulturore shqiptare, por edhe atë që dominon skenën, le themi, publike, dhe që në studiot televizive është shpesh e pranishme. Dhe ishim që të dy pak sa kritik. Duke nisë kritik edhe me vetën, sigurisht. Dhe një lloj element reflektimi se do të thënë edhe një lloj ankthi se çfarë përgjegjësie kemi ne për gjëra që nxjerrim nga goja. Çka ka gjithë shkon me lidhën tonë, thua ti? Po e para mendoj që është e palirë. Pra shumë njerëz janë të palirë të mendojnë. Dhe kjo mungesë palirie ka qenë kaq e madhe sa në qoftë se liria do të ishte oksigjen, le të themi, dhe kur truri rri një farë kohë pa oksigjen, fillon të ngordh. Pra vdesin qelizat edhe në një farë mënyrë nuk i punon më e pjesë. Ti po thua e palirë për mos të thënë e korruptuar. Po edhe ajo mungesë lirie është. Pra dikush blihet tu, dikush ka frikë atje, dikush kërcënohet tu dhe në fund ditës pastaj s'ka më as mendime. Për shembull, mua më shqetëson një debat që është bërë shumë kohë të fundit. Dhe po ta shohësh, për shembull, kam ndjekur, unë nuk para i ndjek debatet politike shqiptare sepse kryesisht janë në nivelin e sportit. Në kuptimin që ky u zu atje, ky rrotëzoi poshtë, ky erdhi me energji të reja, po në fund fare asgjë substanciale për jetën e njerëzve. Dhe kjo mund të jetë normale, le të themi, në Suedi ku ata i kanë zgjidhur hallet e tjera. Në Shqipëri, politika duhet zgjidhë halle reale sepse problemet janë serioze. Janë shumë të mëdha. Le të komentosh tani gjendjen emocionale ose krizat emocionale të dy individëve në një vend që realisht po zbrazet, mua më duket ose korruptimi i madh mendor, ose mungesë ekstreme interesi për hallet e vendit. Është edhe një lloj përtatësie mendore, që e kemi ne gazetarët që organizojmë studio të tilla, ku ftojmë njerëz, ku flitet për politikën, flitet për çështje ndryshme. Dhe në shqetësimet reale të vendit, ne i lëmë një anë, sepse është më kollaj të flasësh për Ramën. Flasësh për Ramën, edhe fillojmë të flasim për Ramën, është një person që e njohim, i gjatë, si vishe, si flet, edhe prandaj quaj përtatësi intelektuale. Po edhe nuk ka kosto fare për ne, se të merresh me shqetësimet reale të vendit, do thotë të shkosh në terren, do thotë të marrësh dhe kamerat dhe të filmosh, edhe mbi bazën e atyre dëshmive që ti gjen, të flasësh. Kjo ka një kosto. Plotësisht dakord. Dhe përveç kësaj kostoje, ka dhe një kosto tjetër, sepse ato probleme nuk kanë lindur nga probleme nga shkaqe natyrore. Nuk është se ka rënë tërmeti atje dhe ti do të shkosh dhe thuash që ndodhi ky tërmet etj. Është dikush duke pasuruar aty. Pra të shkosh flas problemet reale, do thotë denoncosh dikë. Po ai dikush që është shkaku i varfërimit pjesë më të madhe të popullit, është ai i cili ka kapacitetin të kërcënojë, ka kapacitetin të pengojë ekonomikisht, kështu që kjo është një kosto tjetër që gazetarët ose le themi pedagogët apo njerëzit cilët në vende të tjera flasin, ekspozojnë dhe diskutojnë për idet, e kanë. Pra e kanë në Shqipëri dhe i bën, ja u kufizon le themi atë hapësirën e lirisë. Le të ndalemi pak disa minuta tek korrupsioni. Ne flasim shumë për korrupsionin në Shqipëri. Kam përshtypjen që më shumë se çdo vend të botës nuk e di, po të Europës, për korrupsionin flitet në Shqipëri. Dhe është çik paradoksale, kupton që në vende më të korruptuar të Europës flitet kundër korrupsionit. Dhe zëri ngrihet kundër korrupsionit. Ndërkohë që ne bashkë bjem dakord, që edhe elita intelektuale, sapo e tham në një farë mënyrë, apo e lanë në kuptuar. Elita intelektuale është e palirë sepse është e korruptuar. Tani sipas teje njerëzit pse korruptohen? Të korrupton fakti që ti je pjesë e një konteksti të korruptuar dhe ti thua po ç'a kuptimi ka vetëm unë, kupton? Të korrupton kjo apo është një urdhër që të vjen nga rrobullit, edhe që ti e ke të brendshme atë qasin. Ajo që pëlqen nga ky emision është që mund të shtjellim gjërat në themel. Kështu më lirë të shpjegoj vetëm diçka çka kanë bërë me studentët ku erdha para ca kohësh dhe po diskutonin për korrupsion, po thonë që ne jemi popull i keq, jemi popull i korruptuar, se kjo është kryu bindja e përgjithshme. Dhe i bëra një eksperiment. I ndava në dy grupe. Dhe i thash se secili nga grupet kishte nga një liqen me 100 peshq. Dhe çdo minutë këto peshq 2 fishohen, 3 fishohen e kështu me radhë. Njërit grupi thash, tani ju mund të shisni secili nga ju peshku liqeni është i përbashkët, secili nga ju mund të shesni sa doj, po tjetri nuk do ta di. Grupi i dytë thash, bëhuni bashk
merrni një vendim dhe më thoni sa peshë do shisni çdo minutë. Është një gjë shpikë ti. Në fakt, unë e përshtata, por këto janë eksperimente që janë bërë me njerëzit për të kuptuar se si sistemet korruptojnë njeriu. Tani çfarë ndodhi? Këta të cilët kishin frikë që tjetri po shet peshkun e përbashkët, që minutën e parë shisnin gjithë peshkun që kishin përbashkët. Këta të tjerë, cilët ishin bashkë, koordinohen me njëri tjetrin, prisnin sepse çdo minutë ajo dyfishohej, dhe nga një numër që mund të kishin 100 fillim, pastaj kishin 200, pastaj 400, pastaj 800, pastaj 1600. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri, ka qenë gjithmonë ideja që më mirë ta bëjmë se ta bëj tjetri. Pra mbas 90-s, është krijuar një situatë ku askush nuk ka besim më ke pala tjetër, askush nuk ka besim që këtu do vi dikush të merret me politikat publike dhe të kujdesën për interesin e përbashkët. Dhe në fakt, ata që janë nisë me element pozitiv, me dëshirën për të kujdes për komunitetin, janë ata që kanë qëndruar në fund të hierarkisë. E kanë pasur se janë parakaluar nga njerëz më të pamoralshëm, më të guximshëm, njerëz cilët janë më të shkathët e tjerë, dhe kanë zgjidhur hallet e veta në kurrizë të gjithë pjesës tjetër. Pra, kjo mungesë koordinimi me njëri tjetrin, kjo mungesë besimi tek njëri tjetri, na ka sjellë në një farë situate ku në fakt bën sens të jesh i korruptuar. Se mendo pak, një njeri i ndershëm, i cili nuk korruptohet, kur të shkojë në spital do të kërkojnë para, qoftë se smuar të fëmijë. Kur të mbasi punën, nuk do ketë mundësi të jetojë sepse shteti nuk i jep ndihmë ekonomike. Kur të shkojë në shkollë, kur të shkojë këtu, kur të shkojë atje, kudo do detyrohet të paguaj. Pra, një njeri i ndershëm do paguajë një kosto të jashtëzakonshme, do vetëm ai, po familja vet. Pra ne kemi ndërtuar një sistem ku shpërblim më të korruptuarin dhe godasim dhe ndërshkojmë çdo ditë atë të ndershmin. Pra, kostoja që ndershëm është bërë jashtëzakonshme. Në këto kushte, unë kam vështirë të fajsoj plotësisht njerëz të korruptuar. Absolutisht çdo njeri ka përgjegjësinë e vet në gjërat që bën. Por ne duhet së pari të ndryshojmë sistemin, shpërblejmë njerëzit e ndershëm, të ndëshkojmë njerëz të korruptuar dhe pastaj t'i kthehemi secilit në zgjedhjet që ata bëjnë jetë. Në fakt këtë pyetje bëra Endrit sepse edhe unë konsideroj një rol të caktuar që sistemi luan në korruptimin e njerëzve. Edhe unë të livrimi i fundit provokator kam supozuar një situatë që ti je njëri që pi cigare dhe futesh në një bar. Cigare ndalohet me ligj, në Shqipëri. Në fakt, në Shqipëri tavullat ndalohen me ligj. Okej. Po supozojmë po normal, Se bësh shaka sepse janë nis tavulla vetë në vend që nisën ti sulen cigares. Ti je njëri që pi cigare dhe futesh në një bar, edhe të pi cigare. Ti normalisht pi cigare do dalësh jashtë pi cigare, sepse do respektosh ligjin. Edhe nëse shef dy veta të tjerë që po pinë cigare brenda barit, ti nuk është se i shef ata dy veta si alibin tënde për të pirë dhe ti. Po ti shkon dhe do thua atyre, a pinë për jashtë. Mi po ti nëse i shef të gjithë klientët lokale që po pinë duhan, ti do të jesh idiot që dalësh për jashtë. Ta pish duhanin, se ata po e pinë gjithë. Kështu kam përshtypjen që këtë situatë supozoja për të evidentuar rolin që sistemi apo konteksti apo e gjithë shoqëria luan, por nuk është se kam frikë se me këtë diskutim që bëjmë edhe legjitimojmë edhe korrupsionin. Dhe bëhet në shpesh ka eksperimente për këtë, në fakt, fakti që të gjithë e bëjnë në një farë mënyrë është legjitimim për njeriu. Dhe po të shohësh ata që janë më të korruptuar, thonë, këtu janë gjithë korruptuar. Dhe këtë përpiqen të bëjnë. Edhe po doli dikush që nuk është, ama se do ja gjejmë diçka edhe këtij, ose do ja sajojmë, do ja bëjmë. Dhe nuk dua që këtë që po diskutojmë ta përdorim për të legjitimuar korrupsionin. Por dua të them që është shumë e rëndësishme të krijojmë klimën, sepse me këtë klimë që kemi krijuar, i ndershmi nuk mbijeton dot. O do ik, o do dorëzohet, o do ketë një jetë jashtëzakonisht vështirë duke u kthyer në një shembull të keq për fëmijët, se nëse ti je fëmijë dhe nuk ke asnjë lloj sistemi vlerash, por ke do zgjedhësh dy jetë. Jetën e një këngëtari ose një artisti që i këndon drogës, që thot nuk shesim drogë kaq, nuk transportojmë aq, po ka një jetë shumë komode, dhe në krahun tjetër ke një artist merituar i cili ka një jetë shumë vështirë, nuk arrin shkollë dot fëmijët e vet, nuk arrin dot kur i smuren fëmijë, nuk di ku t'i çojë etj. Pra, e kupton çfarë kemi bërë? Pra kemi krijuar dy modele dhe kjo që është më e dëmshmja, sepse ky që shet drogë, ky që merret me krime etj. E bën kurrizin ton. Këtë është problemin e. E lëm pasurohet, e lëm të ecë përpara, e lëm t'i pandërshkuar, ti tjetri ja vështirësojmë mjetën. Me këtë më çohem mendjen te një çështje tjetër, te meritokracia, sepse
Këtu kam bërë, jo vetëm në diskutimin që ti bëre, po edhe kur është fjala për zgjedhur njerëz të caktuar, në krye të institucioneve shqiptare, që nga presidenti i Republikës, që nga, nuk e di, guvernatori i bankës apo në një moment caktuar del nevoja që ti të emërosh dikë dhe përgjithsisht vende të tjera gjejnë njeriu më të afirmuar në botë apo në vendin e tyre në fushën e caktuar që e çojnë atje, duhet një guvernator banke e gjej më të mirin, ndalen vetvetiu atje. Nësa këtu më i miri nuk zgjidhet kur. Po sepse nuk është kjo kërkesa. Domethënë, në fakt në Shqipëri ka një kërkesë të jashtëzakonshme për njerëz pa mendimet e veta, servil dhe të paaftë. Është një kërkesë e jashtëzakonshme në treg. Sepse duke qenë se është sistem i kapur, dhe këtu nuk po flas vetëm për kapjen e parlamentit, po këtu i ketë kapur dhe spitalet, dhe universitetet, dhe gjitha sektorët, ai që është në krye do të sigurohet që atë vend e vet nuk do ta humbas. Po ai nuk mund të jetë rahat me njerëz që e provokojnë, me njerëz që debatojnë, me njerëz që kanë mendimet e veta. Kështu që për këtë arsye ai kërkon vetëm yes men, njerëz që thonë si duash që në një farë mënyrë janë ushtar që e ndjekin dhe zbatojnë urdhat që ky i jep. Në nivel afatgjat kjo shkatron gjithë shoqërinë, po ai që është në krye nuk i intereson sepse ai nuk është aty për të zhvilluar shoqërinë, ai është aty për të garantuar interesat e veta dhe për të garantuar që do rri derisa të vdes. Madje para se të vdes do ja trashëgoj fëmijëve vetë, po ti shohësh, po e bën këtë kalim trashëgimie. Kjo është fatkeqësia jonë. Në ato sisteme ku ti thua që marrin më të zotin, është sepse nuk ka një njeri që është në krye. Janë të gjithë të lidhur me sektorin, duan që sektori të ecë përpara sepse të gjithë do përfitojnë dhe mblidhen bashkë dhe zgjedhin më të zotin që t'ia uçojë përpara grupin. Për shembull, nëse do ishim në rast të lufte, duke qenë se interesi i një vendi do të ishte që të fitojnë luftën përballë armikut, do zgjidhshin generalin më të aftë. Kurse këtu s'ka konkurrencë, s'ka luftë, s'ka përballje, ai është aty e ka zënë kalan, tani gjithë qëllimi është si të sundoj ai për disa breza. Vetëm se mesazhi që jepet gjeneratave të reja është i frikshëm, është i tmerrshëm, është shkurajues. Sepse njeriu vetëm vetiu fillon dhe mendon që unë të ftuarin e tretë, kam të ftuarin e tretë, është ftuara e tretë është një vajzë, e kam këtu bile, është duke ndjekur. Është Aurela Kullolli, ky është emri. Edhe është një vajzë që mund të quhet e suksesshme si studente. Ka dalë me të gjitha 10, po kur them me të gjitha 10, jo kështu si metaforë, po me të gjitha, në mënyrë literale, me të gjitha 10. Edhe e ka marrë si shembullin e një vajze apo një studenteje që mendon se suksesi i saj në jetë lidhet me zotësinë e saj. Mi po tani, për të kthyer tek Endriti, të diskutimin që po bënim ne, ka shumë njerëz që janë të bindur që zotësia nuk ka asnjë rëndësi. Çfarë ka rëndësi janë gjëra të tjera, ka rëndësi të qurra vitesh aty gjithë. Ka pushtet, ka rëndësi që të kesh një të afër doktorin që ka gjëra në dorë, aty ku merr vendimet është dhe ai. Ka rëndësi që po të jesh të bësh antar partie. Dhe zotësia në fakt është problem, sepse zotësia të jep një element vetvlerësimi. Çfarë po thonim që parë? Ata nuk duan penalizojnë, dhe këtu të penalizojnë. Nuk duan njerëz me vetvlerësim. Duan njerëz që nuk kanë vlerësim për veten, që i thon atij shefit o shtet, o njish, o vetëm ti e bën Shqipërinë, po se bëre ti ne vdiqëm gjithë. Dhe këta njerëz i japin pushtet atij, më kupton? Dhe ai rrethohet nga këta, edhe për shkak sepse në pjesën e madhe e këtyre që ne kemi në krye kanë dhe probleme serioze mendore dhe emocionale, që kjo i pompon atë sensin e vetvlerësimit. Kështu që kemi krijuar një sistem ku i Zoti rrin në cep, thash o ikën, dhe ne kemi një hemoragji të jashtëzakonshme të kapitalit njerëzor. Unë për shkak të studimeve doktoraturës kam parë këto raportet statistikore, ne jemi një nga vendet e para në botë, ne dhe Eritrea, domethënë, që kemi humbjen e kapitalit njerëzor më të madh në raport me popullsinë. Pra nuk është problemi se ne na hikin, por na hikin ata cilët kanë një kapital njerëzor, pra njerëz cilët kanë një shkollim, njerëz që kanë një aftësi, kanë një profesion, kanë një zotësi, ose njerëz që kanë para që mund të investonin këtu, që marrin risk, sipërmarrës, investitorë kështu me radhë. Duke lënë shpesh këtu njerëz të cilët nuk i kanë këto mundësi për një arsye sociale apo ekonomike, dhe që në një farë mënyrë ata duhet ndihmohen nga kjo. Pra, këtu ngelen pensionistët për cilët dikush do të punojë që të paguajnë pensionet. Dhe kjo është kriza më e madhe këtij vendi. Për cilën nuk flasim. Ne flasim, u zgjuar bashkë sot me një ankth,
Rama ka ardhur me relaks nga pushimet, Rama ka zgjat mjekën apo ka dalë me streçe. Që në fund ditës to s'kan absolutisht asnjë rëndësi. Nuk kanë rëndësi për vendet zhvilluara që i kanë zgjidhur problemet. Jo për ne që ne duhet në mënyrë imediate. Dhe çfarë më shqetëson këtu, Mustafa, është që në shoqërinë primitive, ndoshta para se ne ndërtonim një shtet modern, këshilli i pleqjve mblidheshin bashkë dhe nuk besoj që diskutonin për mustaqet e njëri tjetrit. Diskutonin çfarë do bëjmë për këtë fshat. Si do ta zhvillojmë, si do zhvillojmë fëmijë, si do zgjidhim këtë problemin që po na vjen, këtë rrezikun e përmbytjeve, si do zgjidhim këtë problemin tjetër, nuk ndodh më. Domethënë politikanët këtu, këta burrat e shtetit këtu nuk mblidhen për diskutuar hallet e fshatit. Këta edhe kur mblidhen si do diskutojnë që të vjedhin më shumë apo të nçefin ato paratë që kanë vjedh. Tani këtu kemi edhe një lloj përgjegjësie, se në fund kur ti shikon që ai flet për mustaqet e Çelos, ti mund edhe ta ndrosh televizionin. Pra, ti kur shikon që ai përpiqet të tregj vëmendjen me streçet e vet, ti edhe mund ta injorosh atë. Pra, ne mund të fillojmë të injorojmë dhe të merremi me problemet reale, se unë shoh për shembull shkoj ke pazari i ri ose shkoj në ambiente ku njerëzit debatojnë me njëri tjetrin, i shoh shumë të shkëputur. Në vend që flasin për hatë veta, flasin për zgjedhjen në Amerikë. Apo flasin për, si thash, për gjëra që nuk në një farë mënyrë nuk janë të lidhura direkt me problemet e shoqërisë. Gjo, unë të pash për herë të parë tek Sunila Meço në një debat me Berishën, ishte ftuar dhe Sali Berishën. Atë mbrëmje. Edhe aty më bërë përshtypje. Vetëm kishte një dy gjëra që nuk më pëlqyen. U t'i thema? Ati. I sigurt po. Po. Edhe në një moment ti po i kërkoje, po i thoje Berishës që ti po i ngres zërin kundër korrupsionit, por ti kur ishe kryeministër ti nuk bëre vetë asgjë. Dhe po i lihet nënkuptoje Berishës që Berisha kishte ndonjë gjë dorë dhe burgoste njerëz, arrestonte njerëz, diçka të tillë. Kjo s'm pëlqeu. Dakor. Po ta përmbledhësh, ajo ishte një formë tjetër e thënit atë që ju i keni thënë kur keni qenë debat me Berishën para shumë vitesh, që ju keni thënë që je diktator. Dakor? Pra ju përmbledhët një fjalë. Ajo që unë përpoqja të thoja ishte kjo. Që këta janë bashkë. Pra, gjithë esenca e asaj që diskutoja ishte që këta janë bashkë dhe luajnë lojra. Kur janë në opozit, për shembull Berisha, kur ishin në opozit, premtonte gjëra që normalisht duhet i kishte në dorë, pra si me drejtë ai nuk ishte kryeprokuror. Por ai zgjodhi kryeprokurorin, ai drejtonte Ministrinë e Brendshme dhe premtonte kur ishin në opozit që do konfiskonte vaskat e Floririt, premtonte që do arrestonte ata që kishin vjedhur thesarin e shtetit, premtonte që do shkatronte të gjithë produktet e veprave penale që gjije korrupsioni. Çfarë bëri? Ose më saktë, ankoi për vjedhjen e zgjedhjeve, erdhi në pushtet, hante ngjala me ata që vjedhin thesarin e shtetit. Pra, ndoshta se kishte dorë prokurorinë, le të themi se ishte e pavarur prokuroria, po që të hante ngjala me Ilir Metën, cilin ishte burimi i korrupsionit, besoj që është e qartë që ose thoshte për Nanën që ato ishin premtime elektorale, tregon më së miri që këta për 30 vjet kanë luajtur këtë lojë. Ky është i keq, unë jam i miri. Sa të vijun gjëra do zgjidhen. Vjen ky bën njëjtën gjë që bën ai, bashkë kanë ngjalla me njëri tjetrin, ndërkohë që ne ndahemi. Shoqëria ndahet me njëri tjetrin ose hikën. Zbrazet Shqipëria. Ti the aty një gjë veçanërisht inteligjente. Edhe ne duhet ta themi aty gjën që ti the aty duhet ta themi të gjithë këtyre. Sepse vëzhgimi jote ishte shumë interesant. Ora ti ke 30, po e them me fjalët e mia unë, po ti je këtu edhe mund ma korrigjosh. Ti ke 30 vjet këtu në Shqipëri, në komandë gjërave, edhe gjysmën e këtyre viteve ke qenë tamam komandë gjërave, ke qenë pushtet. Edhe ti kur nuk ke ndërtuar disa institucione, të cilat fjala vjen garantojnë zgjedhje normale, zgjedhje të lira. Kur s'ke ndërtuar ca institucione që mbeten edhe kur ti ikën, çfarë dreqi ke bërë ti? Me pak a shumë duket se ja the këtë gjë. Ky është theli, legacy. Kjo është gjë e rëndësishme. Në Shqip nuk e një fjalën legacy, por është trashëgimi. Pra, çfarë trashëgimi e ke lënë, që ishte edhe për atë vetëm, se kur je në opozit, ti nuk ke asnjë mekanizëm ligjor që të vish mbrapa në pushtet, sepse s'ke ndërtuar. Pra, në 30 vjet s'ke ndërtuar institucione që në mënyrë të ligjshme ti të angazhosh popullin që ta rrëzosh atë. Nuk kanë vetëm revolucioni, sepse kështu kanë punu. Pra kanë punu me idenë që jemi bashkë, bëjmë arresh me njëri tjetrin, po institucionet s'kanë rëndësi. Të njëjtën gjë po bën edhe maxhoranca sotme, edhe Edi Rama. Nuk është duke ndërtuar një gjë që të mbrojë nesër dhe opozitën, të mbrojë sot dhe nesër çdo tjetër, as e ka mendje për ndërtuar një administratë publike që të jetë
të mos lëndohet dhe mos afektohet nga çdo përmbysje elektorale, nga çdo përmbysje pushteti. Që mund të jenë njerëz të vetë, pra njerëz të vetë që janë sot punë garantojnë që nesër s'do të heqë njëri nga puna. Edhe nuk po bën asgjë për të garantuar, le të themi, besueshmërinë e aparatit elektoral, e mekanizmit elektoral. Asgjë s'po bën. Vetëm me kanë mendjen të fitojnë zgjedhjet, me çdo kusht tani, me njëherë. Dhe kjo është një nga dramat që ne po jetojmë. Më bëri përshtypje shumë pozitive ky vëzhgimi që i bëri Berisha. Do doja që të kishte ngulur edhe sa më shumë, sepse ai nga që u kap keq nga ky vëzhgim, filloi të përbëlitet, belbëzonte dhe Që unë nuk e kam zakon që në përgjithësi ta sulmoj personin që kam përballë. Në përgjithësi nuk tentoj mos të fokusohem te njerëzit, por tek profili tyre politik. Dhe para shumë dhe diskutimi kjo ishte. Dhe unë e kam shumë shqetësim të. E kam shqetësim, si tregova ditë e Berishës, se si dukesh unë kur ka ardhur në pushtet. Kam qenë klas parë. Pra, mu miku jeta, duke pritë që këta të ndërtojnë diçka në këtë vend. Dhe mbas 30 vitesh, ajo që na mbetet është a duhet ikim jashtë apo duhet rrim në shtëpi? Në shtëpi. Më kupton, pra nuk është se njerëzit po hiqen se çiken angleze për qef, shkojnë në Spanjë dhe duan të fillojnë një jetë të re. Problemi është se këtu nuk kemi alternativë vendin tënd. Po për pse? Pse? Për çfarë? Çfarë kostoj? Domethënë, pse po e paguajmë ne këto kosto? Po e paguajmë këto kosto që të pasurojnë 3 vet, që s'din ku të çojmë pasurinë. Domethënë, ky është problemi i madh. Për një popull i tërë dhe breza të tërë që po paguajmë pasojat e këtyre, që këta të blejnë 3 vila, që këta, ku diun, uzurpojnë gjysmën e plazhit, pra është një kosto shumë e madhe që unë realisht nuk e kuptoj, nuk jap dot një shpjegim se për çfarë po e bëjmë këtë. Pyetja është çfarë mund të bëhet në këto rrethana, cila është receta për ta shëndoshur gjendjen. Unë kam unë shpresën time e var vetëm tek një gjë, e bazoj vetëm tek një gjë. Unë mendoj që ndoshta mund të dalë një parti e re, dhe jo një parti e madhe që të konkurrojë partitë e mëdha, sa unë mendoj që edhe një parti e vogël me, le themi, me 10 deputet, nëse përfaqëson pjesën e fisme të shoqërisë, atë pjesë që nuk rrethon me presion establishmentin, që në kuptimin që unë po të jap ty mbështetjen time, po ti do më japësh mua një vend pune për djalin nesër, unë dua që ajo pjesë e fisme e shoqërisë nuk ka interesa të tilla banale, triviale, fëmijët i ka të akomoduar, sepse i ka me 10, siç është Aurela, ndoshta. I ka jashtë, ka pasuri, për shkak të biznesit që kanë bërë, për shkak të pronave që kanë trashëguar. Kjo pjesë shoqërisë, do rregull, disiplinë, do rend, do ligj, unë mendoj që kjo duhet përfaqësuar. Duaj një parti të re që tu drejtohet atyre dhe tu thotë atyre dhe të gjithë shqiptarëve të tjerë që thuash nervozohen kur detyrohen të paguajnë për një shërbim publik, apo njerëzve të tjerë që kur nervozohen kur dikush te semafori me të kuq e kalon, dua këtë lloj ndjeshmërie të njerëzve, këto lloj njerëzish me këtë lloj ndjeshmërie të përfaqësohen nga një grup i caktuar në parlament. Sepse unë mendoj që këto janë korruptuara, establishmentet aktuale janë korruptuara edhe për shkak të presionit që u vjen nga baza e partisë. Sepse baza është një tërësi gangosh, kupton, që japin mbështetjen elektorale për të marrë në këmbim, kupton, ca favore nga pushteti nesër. Edhe duke qenë se kjo parti është kaq e vogël, për mua nuk ka ndonjë rëndësi të madhe, se kjo parti mund lidhet në koalicion me një parti të madhe, edhe me këto partitë e korruptuara, po pa i dhënë ministra, edhe kjo do ishte shenjë që do t'rregojë që nuk më intereson fare pushteti. Unë jam këtu, t'ja botën time, ama vetëm të kondicionoj shumë për çdo gjë. Ndoshta nuk rreth ta shpjegoja mirë. Jo, e kuptoj dhe jam dakord me analizën që një pjesë shumë e madhe e shoqërisë është e papërfaqësuar sot. Në fakt, edhe po çohesh votimet, 46% ishte votimet e fundit parlamentare, ishte pjesëmarrja në votime. Pra, mbi 50%, po thuaj një pjesë mund të jenë jashtë 30% e popullsisë janë papërfaqësuar. Pra, as që nuk shkojnë fare ke votia votimi. Pra, kjo pjesë, kush është kjo pjesë? Kjo pjesë është ai njeriu i Zotit dhe i ndershëm që mendon që do jetë me punë. Jo gjithë. Një pjesë. Që mendon që do punon me punën e vet, ka punuar ndershmërisht me punën e vet, s'ka pas nevojë njëri, po i kanë sjellë tash një drejtor nga partia ignorant, që është aty në krye, dhe që ja frustron jetën në mënyrë të jashtëzakonshme, dhe që nga mëngjesi darkë mendon të ikë nga vendi vet. Këta njerëz janë papërfaqësuar dhe sigurisht që këta duhet përfaqësohen. Çështja këtu është që ne duhet ndryshojmë rregullat e lojës, sepse me këtë sistem zgjedhor, qytetari nuk ka mundësi të zgjedhë. Pra, zgjedhjet e fundit, vetëm për ta shpjeguar, sepse zgjedhjet
Sistemi zgjedhor është institucion distributiv. Sistemi zgjedhor shpjegon, ose më saktë, shpërndan pushtetin. Sistemi zgjedhor shpjegon kush do qeverisë, kush nuk do qeverisë. Dhe të marr vetëm një statistikë. Në zgjedhjet e fundit, me aq vota sa kishte marrë Rama, duhet kishte 67 deputet. Sistemi zgjedhor i dha 74 deputet. 7 deputet ai ka fituar vetëm nga formula zgjedhore. Kjo ndodh në Angli. Një sekond, nuk ndodh. Tani ndodh. Më le të shpjegoj. Tani çfarë ndodh me këtë? Duke te kalu majorancën ai, vetëm me sistemin zgjedhor, ai qeveris edhe kurse ka mbështetjen e njerëzve. Tani, pa adresu këtë problem, është vështirë që të zgjidhësh problemet e tjera, sepse kur ai e kupton që mund të qeverisë dhe pa mbështetjen e njerëzve, nuk kujdeset për njerëzit. E para, e dyta, në këtë situatë ku ne flasim, deputetët nuk kanë asnjë lidhje me elektoratin, as nuk e njefti, as nuk e shkarkon dot deputetin, as nuk e zgjedh dot deputetin. Ky është problem. Tani, ai brenda partisë i bën pazar direkt me 3-4 biznesmenë të mëdhenj, oligark po deshe quaj, dhe nuk i intereson fare as negocion me njëri, as kujdeset për biznesin e vogël, as kujdeset për zonën, sepse ai ka zgjidhur gjë nga lart poshtë. Njeriu ndaç shkret votoj, ndaç mos shkret votoj. Ka bërë një ndarje territoriale që në anglisht quhet gerrymandering, pra që ti e ndan në mënyrë të tillë që në fund ditës ti prapë të fitosh, e kupton? Tani, pa adresuar këtë, e cila është burimi i raporteve të forcave brenda partisë. Marr vetëm një rast. PD-ja, për shembull. Nëse deputetët do merrnin vota direkt nga njerëzit dhe nuk do futeshin në listë nga Basha, kur Basha thoshte që do dalim nga parlamenti, thoshte disi është puna, vazhdo dil ti se unë nuk dal dot. Nuk dal sepse kur të shkoj nesër ke zona elektorale, do të thotë orë unë votova 3-4 vjet aty. Dhe në një farë mënyre do t'i bënin presion kryetarit të partisë. Kur Rama i thoshte njerëzve, shiko, do importojmë plerat, do i çojmë në Elbasan, ai deputeti i Elbasanit thoshte, si votojmë këtë, po votovan këtë, ose votojmë njërin në Elbasan. Dhe do i bëje kundër. Gjëra të cilat ndodhin në vende të tjera që kanë një sistem të zgjedhor. Dhe e fundit, nëse një deputet do merrte më shumë vota se Basha ose se Rama, do i thoshte or zotëri, që s'to do më njërin në popull. Kështu që hap rrugën sepse jam unë njeriu më i votuar brenda partisë. Ky lloj çlirimi brenda, ky lloj konkurrencë brenda partisë mund gjeneronte edhe forca të ndershme brenda këtyre partive, se unë nuk besoj që gjithë anëtarët e PS-s, gjithë anëtarët e PD-s janë të korruptuar. Jam i sigurt që një pjesë e madhe janë. Dhe një pjesë atyre ndershme dalin nga dalin largu sepse nuk e gjen më veten aty. Unë mendoj që ende ka energji brenda këtyre partive. Kjo gjithashtu do hapte rrugë edhe për partitë reja. Do hapte rrugë dhe për kandidatë që s'janë fare në parti. Por në fund të ditës dëshironte konkurrencën. Kjo është ajo që ne na mungon sot, është konkurrenca. Konkurrenca në ekonomi, konkurrenca në shëndetësi, në arsim, konkurrenca brenda partive, konkurrenca brenda parlamentit. Vetëm se ideja jote që jo të gjithë anëtarët e partive janë të korruptuar, nuk më mbush mendjen. Dgjoj, vendimi që mori Basha, ose vendimet që merr Rama, çdo vendim që merr Rama, e merr Rama, nuk pyet asnjëri dhe e merr Rama. Ndalem te kryeministri. Unë nuk e kuptoj tani, korrupsioni nuk është vetëm i natyrës materiale, është dhe i natyrës morale. Nëse njëri do kishte respekt për veten brenda Partisë Socialiste, do dilte, do thoshte, prit tani, marrin PPP-t. S'mund të PPI-zosh gjithë Shqipërinë tani. Do dilte një zëj vetëm, nuk del një zëj vetëm ta thosh. Mund të dalë, problemi është se ti nuk është se ke media që ta mbulojnë një dhe dyta. Ke PD-n, u morën dy vendime që janë radikale, të rëndësishme, me impakt jashtëzakonshëm. Nuk dolën zëra kundër. Dal nga dalë se është duhe është vrarë pra, është vrarë kjo pjesë. Po unë vazhdoj të besoj që është e pamundur që ne t'i fusim gjithë në një thes. Sepse si që ndodhë, sikur një njëri tje, jam të dakord. Gjithë një farë mënyrë të korruptuar, po ka nuanca, janë disa që janë. Vetëm mendo diçka, sikur një njëri tjetë aty. Në qoftë se ne nuk e njohim, nuk e recognize atë personin që, sepse mendo sa e vështirë do të jetë, ti je i ndershëm, debatosh për ditë me të tjerët, cilët janë të korruptuar, cilët janë, siç i thot kryetari, dhe përveç kësaj as mos të njihet kjo sakrificë nga njerëz të tjerë. Kështu që është e rëndësishme që ne mos i fusim gjithë me një thes. Po bijem dakord që një pjesë shumë e madhe i atashojnë partive si një mënyrë për të rrjepur shtetin. Dhe nga që e kanë rrjepur në 30 vite, sot po na bjen kurriz gjithë se po preve pemët këtu, po gërmove lumin atje, ne në këtë shtëpi jetojmë. Është si një shtëpi ku njëri merr në derën, tjetri merr dritarin, në fund ditës ajo shtëpi është e babanueshme për të gjithë, edhe për këta që kanë marrë dritarin e dyrë. Ja, unë ndoshta jam çik më i rrept, edhe më i pamëshirshëm. Po,
Nuk e di, kam përshtypjen që partitë tona karakterizohen nga dy gjëra, ose antarët e partive, nga qasja korruptive, edhe nga padije, sepse më rezulton që shumë njerëz që unë edhe i kam në përstove televizive, janë përballë, janë edhe të paditur. Përveç që janë moralisht të Pas s'ka debat, ke pani debat ideologjik ti midis këtyre dy partive? Nuk ka madhe, debati është vetëm interesesh. Do iki ky do vi unë, unë do marrë këtë, do merr atë, edhe kur bën marrëveshje, më shiko çfarë marrëveshje është bën. Ky unë do marrë këto ministri, ai do marrë këto drejtori, jo se kanë një ndarje ideologjike aty, por çështja është si do ta vjedhim këtë shtet. Çështja është që me këto ritme që po ecin, s'do kenë më as këtë vjedhin, as çfarë të vjedhin, po as dhe këtë vjedhin mos po ju ikin njerëzit. Pra, në qoftë se ne nuk e nisim nga e para, në kuptimin që t'ja ndalojmë dorën këtyre, t'i rimodelojmë rregullat e lojës, kjo gjë nuk ka të ardhmen. Pra, kur them kjo gjë, kur them e ardhmja e Shqipërisë, kjo është problem. Ajo më shqetëson mua. Se do marrim plaçka dhe do ikim të gjithë pastaj. Është një bisedë që duhet ta vazhdojmë. Okej. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që shikoj. Mirë dhe kjo është biseda që unë pata me Endri Shabani, dhe ndërkohë që ne po flisim këtu, Aurela Kullolli, e ftuara ime tret, ishte duke na dëgjuar, e ndoqi të gjithë bisedën. Madje bisedën do ta filloj me pyetjen, çfarë mendimi ke mbi bisedën që unë bëra me Endri Shabanin?